çdo rezolut që të nxirret prej partive politike në kuvend të respekton kushtetutën e Kosovës, ligjet e Kosovës, nga ona ime, jo vetëm që do të jetë e mirëse ardhur dhe përshëndetur, por do ta ketë përkrahjen e plot. Pra, një rezolut nuk mund del mbi dokumentin kushtetus, pra kushtetutën e vendit, prandaj më rëndësiu që të gjithë duhet e kemë parasysh që të respektohet kushtetuta vendit, për Kosovën e pavarur, për Kosovën unike, për Kosovën sovrane dhe për Kosovën e së ardhmes euroatlantike. Prandaj këto edhe njëherë, gjithë spektri politik, pozit opozit, që të bashkohen në këtë drejtim, punojnë bashkarisht, të nxjerrin një rezolut, e cila ha perspektivë për funksionimin normal, por edhe për marrjen e përgjegjësive. E kam theksuar edhe më herët, betejë me Beogradin zhvillohet në tavolinë, ku është udhëheqës edhe Bashkimi Evropian, por mbështetjen e plotë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dialogu nuk ka vdekur, përkundrazi është në një fazë të rëndësishme. Gjithashtu, dëshoj të potencoj se është deklaratë interesante edhe nga ona e kryeministrit. Kjo tregon se ose është në humor të mirë, ose ndjet tepër komod në karriken e vetë. Por të them të drejtën, unë kom pritur nga kryeministri që të jetë më racional dhe i përgjegjshëm në deklaratat për qëndrimit e tij lidhur me dialogun. Një kryeminist serioz nuk flet çdo ditë për luftra dhe tragjedi, por zhvillon prioritetet dhe angazhimet për reforma. Sido që të jetë ka ndështuar që të bëj një gjë të tillë, sidomos në javët dhe muajt e fundit. Nuk jam fare i shqetësuar për deklaratat populiste apo elektorale, pas një përmbajtje, sepse tek e fundit unë do të luaj rolin tim, udhëheqës në bazë të mandatit tim kushtetues dhe ligjor, të obligimeve të mia në procesin e dialogut dhe në asnjë rrethon ato që nuk do t'i ushtrojë të kompetenca, as nuk do të pretendoj t'i ushtrojë të kompetenca që nuk me takojnë. Pra, unë jam duke u hequr negociatat në kuadrin e dialogut dhe jo kryeministri. Por sido që tjetë, unë pres dhe kërkoj nga të gjithë, duke përfshirë edhe kryeministrin, një çështje shumë më të mençur, më të shkah në këtë proces dhe në përputhje me interesin ton shtetëror. Jam i sigurt se kryeministri mund dhe ka nevojë t'i korrigjojë deklaratat dhe qëndrimet e tij lidhur me procesin e dialogut. Pa dialog nuk ka të ardhme euroatlantike për Kosovën, as për NATO, as Bashkim Evropian, as njohje nga Serbia. Sepse tek e fundit të gjithë e dim se pozitat tona nuk janë të përhershme. Kryeministrat dhe presidentët mund të ndrohen, shkojnë dhe vinë të tjerë, si që ndrohen dhe maherët. Sidomos mund të ndrohen shpet ata në rrasë se nuk korrigjohen. Mirë po për te këtyre deklaratë populiste dhe as pak racionale, institucionet e Republikës e Kosovës dhe barësit e tyre do të jenë shumë serios dhe të punojnë për harmonizim në qëndrimeve shtetërore në këtë proces të vështirë. Unë konsideroj përsëri se marrëveshja Kosovë-Serbi është e domosdoshme dhe për mes saj Kosova në rast të arritjes e marrëveshjes e fiton njohjen reciproke, e fiton njohjen nga 5 vendet e bashkimit evropian, e fiton antarësimin në OKB, që do thot njohje globale, duke hjekur Rusia vetën nga Këshilli i Sigurimit. Prandaj, unë jam i bindur se një gjë e tillë është mëse e mundur, Kosova ka përkrahjen e gjithë partnerve në strategjik në këtë drejtim. Tjetër e theksoj, në asë një rëthonë, nuk do të lejojmë ndarjen për Gjevë Dekur, nuk do të lejojmë shkembimin
por dhe asociacionin me elemente ekzekutive për Gjef Deku. Sa për ngushtlim, i ngushtoj gjithë ata që punojnë për ndarje dhe për asociacion me elemente ekzekutive tash, ndërsa te korrigjimi i kufirit duke përfshirë Luginë e Preshevë dhe Medvegjen e Bujanovcit. Dhe theksoj, në moment që unë jam i bindur që në interes e shtetit Kosovës dhe që shtetet e bashkuar të Amerikës dhe bashkimi Evropian e NATO japin garanci se Serbia do të njerë Republikën e Kosovës, unë do të njërshkruaj. Sepse Kosovës i duhet ma te e përsa politika populiste dhe elektorale, NATO, bashkimi Evropian, njojën nga 5 vende bashkimit Evropian dhe organizata e kombëve të bashkuara. Se për këtë ngushlimit për korrigjim, kënë ngushlim mund shkon për Presheven, Medvegjen dhe Bujanovcin, por mund jetë personal, për ndryshe shteti Kosovës, do të punoj deri në fond në kryet angazhimeve që ko marë për përfshirje në Luginës e Presheves, Medvegjen dhe Bujanovcit në proces dhe bashkangjitje me Republikën e Kosovës, gjë që unë besoj që do të ndodhë. Procesi e vizave dëmton kërcënimin ndaj organeve drejtësisë, presionin ndaj organeve drejtësisë, mosvazhdimi zbatimit të reformave demokratike, ndërsa nëse kryeministri nuk pajtohet për përfshirjen e Luginës së Preshevës me Medvegjen e Bujanovcit, natyrisht unë kam mos pajtim të plot me to dhe me të gjithë njerëzit që nuk pajtohen që Preshevë i bashkangjitet Kosovës. Kështu që theksova, është koha që njerëzit të rikorrigjohen dhe ta mbështesin idenë e përfshirjes së Luginës së Preshevës me Medvegjen e Bujanovcit në territorin e Kosovës, sepse kryeministrat dhe presidenta shkojnë dhe vinë. Por kjo nuk do të thotë që ne nuk jemi duke punuar bashkarisht në agjendën tonë të përbashkët shtetërore, por askush nuk mund të ngushëllon Preshevën që meti në Serbi. Unë besoj Preshevën me Medvegjen e Bujanovcit mund të bashkangjitet Kosovës, nëse institucionet e Kosovës veprojnë në mënyrë unike. Por nuk bëjmë politika populiste, ka përgjegjësi shtetërore, ka përgjegjësi institucionale. Prandaj ngushëllimi shkon vetëm për ata që kanë premtuar asociacion me elemente ekzekutive, madje që kanë propozuar dhe kryetarët e atij asociacioni. Prandaj ky ngushëllim shkon për ta dhe shkon për ata që mendojnë për ndarje. Në asnjë rrethon nuk jem që të sakrifikoj Preshevën me Medvegjen e Bujanovcin për ndonjë dobitje individi në veri të Mitrovicës.